Takojmë me Reze Dielli, si kundër e përmënda temën e ditës e sotme, do të flasim për përfitimet, benefitet e farës së zezë, vajt, farës së zezë, flitet shumë për të, si duhet përdore, cilat janë mënyrat e përdorimit, e të tjera tjera, disa formula apo receta do t'i marim si gjithmonë nga nutricionist Jaltin Joka, cilin e kam në lidhje Skype dhe e përshëndes. Përshëndetje Jaltin. Përshëndetje. Të falenderoj për kohën, ndërkohë, duke qenë se e kemi lexuar dhe në librin e shenjtë që flitet për farën e zezë dhe thuhet që ajo shëron çdo sëmundje përveç vdekjes. Sa e rëndësishme është ajo në përdorimin e përditshëm tonin dhe çfarë përmban fara e zezë? Pse flitet kaq shumë për benefitet e saj? Ju falenderoj juve edhe për temën edhe për ftesën e mision. Fara e zezë faktikisht është një bimë bariqtore, e cila i përket të një familje të Renenselaceas, e cila ka mbi 2000 lloj bimësh të tjera, dhe është goxha e përhapur, ose ka qenë dhe e përhapur më parë, që nga Azia jugperimore dhe juglindore, po ashtu në zonën e Gadlishit Arabik, po ashtu në Afrikë, po ashtu në Europën jugore, dhe ka një lule në formë në bardhë, mund të them, petalet e saj, dhe në momentin që ajo rritet afërsisht rreth 40 deri në 60-70 cm e gjatë, dhe në momentin kur këto lule thahen, atëre formohet brënda, këtyre lule formohet një loj fruti në formën e disa kapsulave të brëndshme, pra në disa shtresa, që gradualisht këto hapen, pasi përthahet, ose më thahet kjo lule, hapen, dhe farat janë të bardha, dhe gradualisht me ndikimin e ekspozimit të oksigenit, pra të ajrit, ato bëhen në ngjyrë gri dhe pastaj ngjyrë të zeza ku ka arritur pjekja për tu sjell për përdorimin. Është një bim që ka kaluar vërtet historike, si që përmëndet e ju, është përdorur edhe nga naturopatët qindra vite, por edhe më parë, por edhe nga librat e shenjtë, dhe këtu nuk kemi vetëm, kemi librin për shumën, është përmëndu në Bibël, por është rekomanduar gjithashtu edhe nga profeti Muhammed Aleyhisselam, i cili thotë që përdore një farën e zezë për çdo sëmundje, përveç vdekjes. Dhe ai e ka rekomanduar gjithmonë edhe shpesh këtë, kur ne dim që në ato kohë, në zonat të cilat ai ka jetuar, ka pasur më shumë se sa 400-500 bim të cilat kanë qenë shëruese. Megjithatë këtë farë ne gjejmë edhe 2500 vjet më parë në histori, dhe kemi gjetur edhe tek kurimet e Hipokratit dhe Galenit, kur ata e kanë përdorur për problemet e stomakut, diarres, kapslëkut, problemet e qetësisë mendore, për ftofjen, për rritjen e imunitetit, për dhimbjen e dhëmbit, për parazitët e zorrës, është një stimulues urinar, pra ata e kanë përdorur vetë, pra edhe Galeni, Hipokrati dhe naturopatë të tjerë apo mjek alternativ që e kanë përdorur në historinë e tyre, dhe po ashtu ne e gjejmë edhe për të shtuar gjirin, qumshin e gjirit tek nënat me fëmijë. Por e kemi gjetur tek shkencari ndoshta më i madh i mjekësisë në botë, i cili ka qenë Ibn Sina, i cili në librin e tij më të njohur, Enciklopedia e Medicinës, i cili është një lloj kanuni mjekësor, që është baza e gjithë themeleve të historisë njerëzore në medicinë, edhe pse flitet pak për këtë person, i cili me teoritë dhe zhvillimin e tij në mjekësi e ka udhëhequr Europën. Në librin e tij është bazuar, mjekët janë bazuar rreth 700-800 vite, pra është libri më i famshëm që ka rezistuar kohës për 700 vite në mjekësi. Dhe pikërisht Ibn Sina e ka marrë që nga Egjypti i lashtë, që në kohën e Romakëve, që kohën e Grekëve, në Gadisun Arabik, në popujt e Indis, Afrikës, të Azis, të cilët e kanë përdorur këtë bim, dhe ka dhënë benefitet tyre, dhe ka bënë kapitull të posaçëm për gjithë benefitet. Mos harojmë që Ibn Sina ka qenë nga doktorët më të mëdhenj në histori, që në moshën 18 vjeçare ka qenë një doktor shumë i famshëm që shëronte sëmundjet edhe njerëzit përveç literaturës të madhe që ka lexuar, diskutohet mbi 10.000 libra të lexuar apo ka botuar rreth 90 libra, ai e ka trajtuar shumë qartë edhe saktë përveç të tjerave dhe na ka treguar fakte historike tash nga Hipokrati të tjerët. Por fara e zezë, pra Nigella sativa që është që quhet edhe në gjuhën latine, nuk është thjesht një bim që ne mund ta hamë apo të ushqemi, por është një preparat farmakologjik bimor me një degëzim shumë të madh efektesh, ashtu si që rënjët e një peme janë futur në tokë dhe shpërndahen, ashtu dhe rënjët e kësaj të fare, kësaj bime, ndikojnë në trupin tonë të brëndshëm, dhe po ashtu degëzimi saj mbi tokë depërton edhe në aspektin e jashtëm të trupit tonë, pra në aspektin edhe të aspektit kozmetik të flokëve të lëkurës. Nga potenciali saj lartë, nga aktiviteti që ajo jep në trupin tonë dhe aktivizimi farmakologjik,
nga provat klinike, nga hulumtimet që janë bërë dhe studimet, ka bërë që tre nga kompanit më të mëdha sot e ilaçeve po bëjnë një luftë të madhe për ta patentuar këtë lloj bime e për ta kthyer në një terapi sëmundjesh. Kjo nuk është ndonjë lajm i mirë, por ka lajmin e mirë brenda, sepse mund të themi nga njëra anë që po kuptojmë që bimët në krahasim, pra janë shumë më efektive se ilaçet farmaceutike në laborator, janë më të sigurta, janë më pak toksikologjike dhe kanë nivele më të larta të efikasitetit, krahasuar pra me ilaçet në laborator. Pra këtë mund të themi krahasisht për këtë bim. Qartë. Pyetja është si përdoret ajo dhe a ka abuzime me këto përfitimet, me benefitet, si duhet ta përdorin njerëzit për trajtimin e sëmundjeve të ndryshme në doza të caktuara, si far apo edhe si vaj në përdorime të gjendjeve të ndryshme shëndetësore. Ajo përdoret edhe si far edhe si vaj, edhe për sëmundje caktuar, megjithëse është nga më të thjeshtat në përdorim, përsëri përdoret për gjendje të ndryshme shëndetësore në forma të ndryshme edhe në gramatura të ndryshme. Megjithatë, nga ulimtimet dhe në rastet klinike që janë bërë, kemi parë që ne si qenie njerëzore duhet të krenohemi me farën e zezë. Duhet të krenohemi seriozisht, e them këtë, sepse studimet e shumta kanë parë që përbërësit që ka tek Nigella sativa, pra te fara e zezë, janë vajrat, janë proteinat, karbohidratet, vitaminat, pra pse kjo është kaq e rëndësishme? Sepse ka pikërisht këto, ka nivele të larta të antioksidantëve. Dhe pikërisht vajat e pangopur, të cilët zënë rreth 35-40% të kësaj bime, të cilët përfshihen acidi linoleik, acidi oleik, apo acidi palmitik, apo acidi stearetik, apo dhe beta sitosterolet, janë pikërisht në 35-40% të lëndës së kësaj bime. Dhe afërsisht 2-3% janë vajrat e ndyrët e ngopura, të cilët përfshin edhe timokinonin, i cili është edhe nga më të fuqishmët në këtë bim dhe nga efektet më të larta që është studuar shumë, është timoli dhe karvakroli. Përveç saj, kjo bim përmban nivele shumë të larta të kalciumit, afërsisht përmban në 100 gram 500-550 mg kalcium dhe përmban rreth 300 mg magnez, përmban nivele të larta të fosforit, nivele të larta dhe të mira të bakrit, të hekurit, të manganit dhe të zinkut, apo nivele të mira të vitaminave B1, B2, B6, vitaminave B9, dhe ka nivele shumë të larta antioksidantëve dhe ka nivele të larta aminoacideve. Studimet kanë treguar janë të ndryshme, një studim ka treguar që ka 18 aminoacide, një studim ka treguar që ka 20 aminoacide, sido që të jetë, ka 9 aminoacidet kryesore në trupin e kësaj të bim që ne e marrim. Tani, të zëm aspektin e shërbimit të kësaj bime. Faktikisht në gazetën e biofarmacisë në shkencore në 2023 u pa që kjo bim ishte një antioksidant i fuqishëm, ishte një antiinflamator, ishte një antikancerogen, ishte një antibakterial, ishte një antifugal dhe antiviral. Madje ishte edhe përkundër konvulsioneve që ne kemi nëpërmjet muskujve apo dridhje të ndryshme. Duhet të dim që në përdorimin e saj, më e mira, sepse ne nuk e ruajmë këtë bim dhe ne nuk marrim shumë benefite nga këtë bim. Pra ne ja anashkalojmë benefitet. Pikërisht, kjo bim, kjo farë, se ne marrim farën në fund, se bim është, por marrim frutin e saj, fara duhet të ruhet në temperaturë 14 gradë. Kjo është më idealja për të mbajtur të pandryshuar qëllimin e saj që do ndodhi në trupin tonë, pra për mos ulur vlerat. Dhe vaj saj duhet bëhet në një temperaturë 25 gradë. Pra vaj në presim mekanik të ftohtë. Në përgjithësi është parur që për të rritur vëllimin e këtij vaji, pa për të rritur sasinë, zakonisht bëhet në temperatura më të larta, pra temperatura 38-45 gradë për të rritur sasinë. Duke i shkatruar dhe vlerat në këtë mënyrë. Patjetër 33% të vlerave sa kalon temperatura 28-30 gradë fillojnë të humbin. Kur kalon temperaturën 40 gradë ne kemi humbur më shumë se sa 50 apo 60% të vlerës pikërisht të këtij vaji. Dhe po ashtu edhe njerëzit të kenë kujdes aty ku e blejnë, sepse në dyqanet ku tregtohet nuk i vihet rëndësi temperaturës kur i ky vaj. Përveç asaj që ka shkaktuar ata që e kanë prodhuar, normalisht ne edhe e marrim dhe kujtojmë se po marrim benefite. Dhe shpesh njerëzit ankohen thonë që unë po e konsumoj, po e marr, po nuk po shikoj shumë benefite, edhe farën e zezë. Tan fara duhet të rrinë në një temperaturë 14 gradë, ndërsa vaji duhet të rrinë në një temperaturë 18 deri në 20 gradë në kushte të temperaturës të jashtme, përveç presimit që unë thash në 25 gradë, sepse është pikërisht një element që është kaprileni, i cili ka nivelin ndoshta më të lartë në vajrat, pastaj vjen timokinoni,
i cili ky lloj vaji, ky lloj i ndyrë ndodhet pikërisht edhe tek kanabisi mjekësor, i cili shërben për shumë lloj sëmundjesh dhe inflamacionesh të ndryshme. Në aspektin e studimeve që është parë, në aspektin biologjik, farmaceutik, terapeutik, është parë që kjo është kundër kollës, kundër ankthit, kundër depresionit, për problemet e ulçrës apo të stomakut, kundër kancerit, është mund të themi është një përmirësues i mirë i kujtesës apo prodhimit të qumshit, apo nivelit të lartë antibakterial dhe këtë e kemi në studimin e 2007-s pikërisht në gazetën në revistën e farmakologjisë, e cila ka bërë një studim shumë detajuar. Dhe po ashtu farezës në formën e saj rrit dhe numrin e spermatozoidëve, funksionaliteti i cilës jo vetëm të spermës, po dhe përmison dhe statusin e fertilitetit. Dhe këto e kemi parë në 2019 në evidensat që janë bërë në studimin e revistës të Alternative Medicine. Midis të tjerave, duhet të themi që kur konsumohet në formën e vajit, 1.5 dhe në 3 ml vaj farës zezë për 20 ditë, është parë që bën pikërisht stabilitetin e kontrollit të glicemisë të pacientët që janë me diabet të tipit 2. Dhe jo vetëm kaq, por bën gjithashtu bën një ulje të konsiderueshme të glukozës plazmatike të këta pacientë, dhe ne këtë e kemi të konferenca e farmakologjisë në 2017, në cila u paraqit një studim shumë i detajuar. Fara e zezë është përdorur dhe përdorur gjithashtu dhe për çrregullimet neurologjike, për depresionin, për problemet e ankthit, për problemet e Alzheimerit, për problemet e Parkinsonit, dhe ndikon gjithashtu për të ulur dhe hiperaktivitetin e lartë tek njerëzit të cilët e kanë këtë hiperaktivitet, dhe gjithashtu të ketë edhe një stabilitim të mirë të serotinës, dhe gjithashtu dhe stresin akut apo dhe nivelet të larta të neuroneve të cilët mund të dëmtojnë sistemin ton nervor. Dhe pikërisht kjo është parë tek në 2014 në rast të ndryshme klinike të shkenca e farmaceutikës të cilët kanë bërë një botim. Përveç saj, pikërisht kjo farë, luftojnë inflamacionin pulmonar dhe problemet me ftohtorën, me pneumonit, duke u kombinuar dhe me element të tjerë, jep një qetësi në aspektin e bronkiteve dhe bronshiteve dhe pneumonive, dhe këtu e kemi tek gazeta e endofarmakologjisë në 2011, i cili ka bërë një studim të gjatë në këtë drejtim. Po ashtu, edhe tek pacientët me artrit reumatoid, me probleme të osteoporozës, me probleme të kyçeve, të eshtrave, është parë, sidomos tek gratë, që ku kanë marrë kapsulat të farës së zezë, pra 500 mg dyer në ditë, kanë pasur një përmirësim shumë herë më të lartë të aktivitetit të zhvillimit apo të përmirësimit të gjendjes të koskave të eshtrave apo të sëmundjes së artritit. Dhe kjo është bërë pikërisht tek ulëmtimi i fitioterapisë në 2012. Mbi gjithë tjerave, fara e zezë lufton inflamacionin kronik nga sëmundjet e ndryshme, siç janë kanceri, çrregullimet kardiovaskulare, sëmundjen e epilepsisë, skleroza, problemet e kolesterolit dhe dëmtimet progresive që ndodhin në qelizë, të cilët janë të pakthyeshme në njëherë, dhe kjo bën që këto qeliza të mbrohen duke përdorur në formën e faj dhe në formën e vaj. Dhe këtë e kemi në revistën turkeve të shkencave mjekësore në një studim në 2018, në cili ka bërë një studim shumë të gjerë tek njerëzit për sëmundje të ndryshme që unë i përmenda më tutje. Dhe po ashtu, mos harojmë që fara e zezë është edhe kundër parazitëve. Ka një efekt frenues edhe për vezët, pra për mos u zhvilluar vezët, por dhe për luftimin e parazitëve, duke ndaluar zhvillimin e këtyre parazitëve apo shtimin e këtyre parazitëve. Dhe jo vetëm kaq, por dhe kundër problemeve inflamatore apo problemeve të kërpurdhave dhe aspektit mykotik që lindin në zorën tonë apo që reflektohen dhe jashtë. Madje, kur është parë në një studim, pikërisht për parazitët, eliminimi i farozës ka qenë 94% nga 86% që ka qenë ilaçi më i mirë për problemet e parazitëve i përdorur. Dhe këtu e kemi pikërisht tek revista Kërkimet parazitologjike të vitit 2011. Midis të tjerave, ne folëm për kancerin, i cili është vërtet një çrregullim i madh në trupin tonë dhe është po përhapet një shpeci të jashtëzakonshme në gjithë botën. Dhe normalisht një nga mjetet alternative edhe për kimioterapit, por edhe për aplikimet për kundër tumoreve, mund përdoret dhe vaji dhe fare varës zezë, e cila ka parë që në një terapi të zbulimit të banave në 2014, ka parë që frenon qelizat e kancerit të zorës, të mitrës, të fshikës, të urinës, të veshkave, të prostatës,
diku që njëron të qeliza të grupit që aktivizonin pra qelizat kancerogene, pra fillon të i qeliron të dhe i blokon të, diku mbron të qelizat dhe antitrupa tanë, diku ndërpriste për hapjen që mos stimuloj më tepër në dyfishimin e qelizave kancerogene si pas studimeve që kishin parë. Dhe po ashtu të biomjekësia riprodhuse në 2014, e pam që ishte shumë e mirë për problemet e fertilitetit dhe për shtimin e qumshit gjiri tek gratë. Mos harrojmë gjithashtu që është, kur thashtë antibakterial, është në luftë kundër stafilokokut, i cili është shumë rezistent dhe shumë antibiotikve që po bëhen sot. Dhe pikërisht është bërë një studim në 2008, kur u pan hulumtime të ndryshme, që konsumimi i vajit dhe i farës të zezë ishte një terapi shumë efektive për problemet e stafilokokut, por jo vetëm stafilokokut, por dhe të helikobakter pylorit, të cilët e te kaluan madje edhe efektivitetin e një terapie të trefisht dhe sira jepet sot nga mjekësia moderne. Tani, përveç tyre, ajo shumë e mi përmëlqin, përveç ka... Po, dhe ka shumë gjëndjet të tjera dhe sëmundje që trajton dhe duen akoma dhe më shumë për të thënë, por shpresoj të kemi thënë shumicën apo jo, sepse ku shumë dhe lexon për farën e zezë, është një listë e gjatë sëmundjesh që ajo trajton. Faktikisht janë hedhur hipotezat për 206 gjendje shëndetësore të ndryshme për farën e zezë nga udhëtimet që janë bërë. Realisht, 130 e psa të këtyre, nuk po e mbaj mend, janë të vërtetuara dhe faktikisht më shumë se sa 60 gjendje shëndetësore janë të testuara në rast klinike dhe në studime të qarta që kjo bën. Por megjithatë flitet për mbi 200, të paktën edhe në librat më parë, që është diskutuar që u thashë te Hipokrati edhe të tjerët apo edhe në mjekësinë naturopatike. Altim, po tani ne pyetjen e kemi që a e gjejmë dot farën e zezë të duhurën, kemi dyshime, mos vaji që kemi zgjedhur është përgatitur me të nxehtë apo me të ftohtë, ajo aroma karakteristike nga vjen dhe si ta dallojmë ne atë vajin? Që është i mirë apo të, jo, është efektiv, na jep të gjitha të vlera apo jo? Që të kuptojmë mashtrime sot në treg, është shumë e vështirë, sepse janë aq shumë të kamufluar, sa kanë kaluar edhe filtrat, edhe të kontrollet të ndryshme dhe certifikimeve të ndryshme. Faktikisht, kur janë bërë testimet për vajin e farës zezë, është parë, paktën flasim për vitet 2014, është parë që afërsisht 68% të këtij vaji që tregtohej në përgjithësi, nuk ishte i pastër, pra nuk ishte në ato nivele që duhej. Tani, e ata gjesh, ose e ata shikosh se si mund të bërë mashtrimi ndryshëm për të reguluar, apo për të gjetur. Sepse nuk veprohet ka shpejt në përmjet organen, për të kapur, ku do në botë, gjithë diskutojmë, për të kapur nivelin e dëmit, apo më saktë mos benefiteve, apo dhe hileve që mund të jenë bërë. Problemi ju e sugjeroni si farë, shumë apo si vaj? Ne duhet, urdo? Ju e sugjeroni më tepër si farë përdorimin e saj, apo si vaj? Pa, tjetër, më e mira do ishte si farë. Për arsye sepse jemi të bindur dhe jemi të sigurt që ne e shohim. Pra nuk kemi kaluar në përpunim. Është si puna e ullirit me vajin e ullirit. Ne kemi një bindje më të lartë ku shikojmë ullirin, se sa vajin e ullirit i cili mundet të ketë më shumë nivele të hileve, apo rafinimit që mund t'jetë bërë. Sepse kalojnë në disa procese, përveç proceseve të ngrota apo temperimit që është bërë vajt ullirit edhe vajt farës zezë edhe vajrave të tjerë, është parë për shumë që edhe të vajt susamit. Edhe pse është një antikancerogen i fuqishëm apo edhe anti-inflamator si vajt susamit, flitet për vajt në susamit të purifikuar ose më sakt të ndërtuar pikërisht nga regjimi në të ftohtë. Dhe është parë që shumica e vajrave të susamit më shumë shkaktonin dëm se sa shkaktonin dobi. Edhe problemi tek vaji. Por në qoftë ne jemi të sigurt që personi që ka sill nga një vend i sigurt, është i certifikuar, mbahet në një vend të caktuar në temperaturë normale 18-20 gradë, edhe në dyqanin që shitet, apo dhe në shtëpi, mund ta marrim edhe në formën e vajit, pastaj është eksperjenca jonë që shikojmë reaksionet që ndodhin në trupin tonë, por mënyrën e përdorimit është shumë e rëndësishme. Për shembull, për cilën ne shpjegojmë tani si ta përdorim, mënyrën e përdorimit, qoftë farave, qoftë vajit. Po, për shembull, nëse ne duam të dezinfektojmë një ulçe që kemi në gojë, apo dezinfektimin e dhëmbëve, apo problemet që kemi me prishin e dhënve, ne mund të marim një lug uthull me, mund të themi, qerekun e plurit të farës zezë, të zilën i përzijem dhe e bëjmë në formë gargare për shplarje. Dhe në momentin që kemi një dhimbje dhëmbi, mjaftoj një ose dy pika të dhëmbi saktuar, për duhet bërë kjo paraprakisht për të pastruar. Ka raste që thuhet që pikëri shfarë zezë mund të gërshetohet me vajin e kokosit për një disinfektim dhe një pastrim shumë të mirë të gjithë mikroorganizmave, sepse pikërisht
Te bakterit tona janë, pra te goja jonë janë afërsisht 400 milion bakteri që ne kemi. Kështu që aty fillon çdo një problemet kryesore që ne marrim, ha, nëpërmjet frymarrjes, nëpërmjet gojës. Ajo është elementi dhe portë e parë që na futet elementi parë i sëmundshmërisë, qoftë përmjet ushqimit, qoftë asaj që marrim. Është parë që për shkakun për problemet faciale dhe të paralizave faciale. Lyrja e vendit në cilën ka ndodhur gjendja shëndetësore. Nivela e marrjes nëpërmjet avullimit, pra hidhet vaji i farës së zezë në ujë për të zier, për të lëshuar nivelin e avullit ose hidhet farë zezë për të krijuar një avullim. Dhe midis tyre përdoret një lukë kafeje në ditë. Gjithashtu për problemet e ftofjes që ne mund kemi apo dhimbjet që kemi në gjoks, e para fërkohet mbrapa shpinës me vajin e farës së zezë me disa pika. Pas një fërkimi, fërkohet përsëri përpara dhe pijen 3-4 pika të vaj të farës së zezë dhe po ashtu mund të hidhen më pas në një avull për të konsumuar në avull për të marrë dhe po ashtu në një luk mjalt, çaj, mund të hidhet një luk kafe e fare bluar. Pra, kjo është nga arsye. Por tjetër arsye shumë e mirë është që bluarja e farës së zezë e gërshetuar me mjalt në raportin 1:1, pra një lug mjalt, një lug far, konsumimi një lugë kafeje të tillë mund të shërbejë shumë mirë për problemet e bronkitit apo problemet e ftofjeve, dhimbjet e gjoksit. Gjithashtu për problemet e gurëve në veshka, apo për dhimbjet në veshka, apo për shqetësimet në veshka, për problemet e kalaneve urinare, ne duhet të marrim për shembull 200 gram fara të bluar dhe 250 gram mjalt. Në moment që këto trazohen, pra duhet bluar fara, lihen 2 ose 3 ditë dhe pra në një vend të errët dhe pas dy disa pra këtyre 2-3 ditëve konsumohen 2 herë në ditë nga një lukë kafeje në ditë duke shtryllur brenda në një filxhan kur ta konsumojmë dhe gjysmë kokrë limon. Dhe gjatë gjithë ditës pastaj ne duhet konsumojmë paktën nja 2 gota lëng molle, disa lloj çajrash, si mund të çaj të trëndafilit apo të tjera, edhe një sasi më të lartë ujë, pra për gurët në veshka të tjera. Në rast se ne kemi një rast për shembull të nauzeve ose të vjedhjes që po na ndodh për zierja e farës zezë, një gotë ujë me të njëjtën vlerë me noçë moskatën, pra po themi gjysmën e vlerë, gjysmën e sasisë noçë moskata për arë moskat dhe gjysmë lugje kafeje farës zezë në një gotë ujë ose më saktë në një gotë çaj mente. Do ishte më e mirë për të ulur të gjithë problemin e të vjedhrave që ne mund të kemi në këtë rast. Por gjithashtu në përdorimin e terapive për shembull që kemi me antë diabetit tipi 2, që është parë. Në qoftë se ne do marrim afërsisht 2 gram në ditë, atëherë do kemi një ulje të glukozës, por kjo duhet bërë 2 orë pas ngrënjes. Pra kur të ushqemi, 2 orë pas ushqimit, ne mund të përdorim 2 gram në ditë nga kjo farë për të stabilizuar nivelin e glicemisë në gjak. Për problemet e zorës, të tretës saj, të dhimbjes saj, të problemeve të kapslëkut, apo edhe të diarez, kanë disa përdorime të ndryshme. Për shembull, në një lugë uthull ose në kos, një lugë kafeje me farë të zezë dhe po ashtu në qoftë se përdorim kosin, atëherë duhet të shtojmë edhe një probiotik shtesë të kosit për ta fuqizuar forcën e saj. Dhe mendohet që fuqizimi i saj sipas fushës së naturopatisë e kalon 8 fish 10 fish më tepër se sa ne mund t'i menim këto veç e veç. Apo në momentin pra të menim kosin veç, probiotikun veç, farën veç. Pra duke u gërshetuar të gjitha bashkë. Pra kombinimi me kos, kombinimi me mjalt janë dy nga kombinimet më të rekomanduara të farës së zezë, si e bluar. Po, edhe në, po gjithashtu edhe në uthull, në uthullin e mollës, sidomos e gërshetuar edhe me pak hudhër, edhe me trumzën. Pra, edhe kjo është një nga efektet tyre. Dhe më të rekomanduar është edhe për problemet e fërkimit, për problemet e flokëve, pasi ne lajmi në dush, pasi ne kemi përdorur një shampo apo sapun, ne pas tharjes, pra kur t'i tha lëkura, mund të përdorim disa pika për të bërë një masazhim në kokë për forcimin e folikulës të flokut, apo edhe për rigjenerimin e flokut, apo edhe për shkëlqimin e flokut, pra për shëndetin e flokut. Dhe po ashtu edhe të lëkurës. Dhe jo më kot nuk janë gjetur rreth 150 element të sapunët më të mirë organik me farën e zezë. Edhe për heqjen e akneve, edhe për regullimin e pH-shit të lëkurës, edhe për qetësinë. Pra fara e zezë mund përdoret edhe në aspektin kozmetik, edhe në aspektin e brëndshëm. Edhe në aspektin e qetësinë, mosha e fëmijëve. Mosha e fëmijëve që e përdor farën e zezë, që ua japim për gjendje të ndryshme shëndetësore? Patjetër është e përdorur kudo.
farezis, por është në normative edhe një herë. Nuk duhet kaloj më shumë sa një luk deri në 3 luk në ditë tek të rriturit. Ndërsa tek fëmijët është rekomanduar që mos e kaloj një luk sipas moshës normalisht, por në maksimum një luk të kafes pa e mbushur plot të farës, duke u ndarë përsëri në 2 ose 3 porcione. Përgjithsisht apo doret në mëngjes para se të ushqemi dhe në darkë para se të ushqemi. Pra, përdore zakonisht në dy pjesët kryesore, në mëngjes dhe në darkë, jo mesatarisht gjatë ditës, por që edhe mund përdore të nuk është problem. Pra, edhe vallë, edhe farat, edhe për variqet, edhe për qetësimin e këmbëve, përsëri përdore duke u gërshetuar me disa vajra dhe shumë herë më efektiv edhe në formën e disa maskave që mund të përdorim apo dhe për qetësinë e këmbëve, apo të lodhjes, apo dhe të aromës së këmbëve, aromës së gojës, të cilën duke gërshetuar me karafili, me lëkurën e portokallit, mund të bëjmë një çaj shumë të shpejtë për këtë problem. Edhe për pastoja të tjera, se varet pastaj nga sëmundshmëria, por është shumë e thjeshtë në krahasime të tjera sepse përdoret ose si fare e mirë ashtë e bluar, ose si vaj, apo edhe në formën e avullimit, ose edhe në formën e fërkimit në trupin tonë. Besoj nga gjitha farat që njohim, kjo kryeson listën, besoj. Fara e zezë. Po unë them që është nga benefitet më të mëdha. Pra ne kemi një, do të jemi të nderuar që e kemi këtë farë mesin tonë, por që nuk e përdorim më shumë. Njerëzit reagimet që kanë treguar, derisa shumë doktor naturopat, derisa në mira vite është treguar shëmujt dhe si duhet përdorur dhe çfarë kanë pësuar njerëzit pas përdorimit të saj, duke u kombinuar dhe me elemente të tjerë që ne mos i harrojmë, kanë parë benefite të mëdha, por jo me një ditë, jo me dy ditë, por gradualisht, sepse ka vërtet nivele shumë të larta të atyre që unë thash që ne i kemi sot mangësi, dhe është një stabilitet apo një normalitet në të gjitha ekuilibrave të parametrave të shëndetit ton apo në metabolizmin ton. Dhe kjo është shumë esenciale për luftën kundër inflamacionit apo dhe luftët ndryshme të sëmundjeve kronike apo dhe sëmundjeve autoimune. Unë di që e kultivojnë edhe në vendin ton, sikundër edhe farat e lirit apo edhe farën e zezë. A ka ndonjë diferencë me atë që ka si vend origjine fara e zezë, mënyra se si kultivohet në vend edhe në tokat të tjera? Dersa ajo është përhapur dhe në Europën jugore, dhe këtu janë gjetur dhe shëmbuj, dersa kjo ka qenë e përhapur edhe në Greqi, edhe në Romën e lashtë, por jo në një sasi kaq të lartë dhe informacionet nuk janë shumë të mëdha, atëherë nuk ka pse mos rritet edhe në një tokë të tillë, nëse i harrin këto parametra. Problemi është pastaj që në çfarë përbërje ka toka, pra sa e futur ose sa e ngarkuar me nivele të larta të kimikateve, ka kjo tokë për ta prodhuar që do reflektojnë pa tjetër të bima, por në aspektin tjetër jo, sepse është një farë shumë rezistente, është një farë jo vetëm shumë rezistente, por është e futur në kapsul brënda trupit, pra brënda bimës ose lulles, që është si për lulles, pra si farë, si frut, po themi, dhe është shumë e mbrojtur. Pra ndaj dhe ajo kalon disa faza, nga e bardhë, kur hapet, kur qel vetë, fillon bëhet ngjyrë gri, pasaj bëhet ngjyrë të zezë. Kryesoria është që në momentin e vdjeljes, pra toka që mos ketë nivele të larta të helmeve, apo pesticideve, e dyta mënyra e magazinimit dhe e ruajtjes, ajo është kryesoria, po. Erësirë dhe duhet rinë një temperaturë ideale 14 gradë dhe pastaj mënyra e përpunimit. Këto janë elementet kryesorë që fillojnë në zinxhirë dhe këto do ndikojnë pa tjetër edhe të cilësi e saj. E vërtet është. Të falenderoj shumë Altin për gjitha shpjegimet, po duhet të bëj edhe një pyetje të fundit për njëzit që agjërojnë kure përdorin vajnë apo farën e zezë, më tepër e rekomandojnë në syfyr apo në iftar, duke qënë se edhe lidhet me këtë muaj, pse jo? Edhe në mëngjes, pra edhe në syfyr, edhe në iftar, sepse faktikisht ajo është përdorur dhe pranë rekomandohet në mëngjes dhe në darkë. Dhe ne kemi rastin që kemi dhe syfyrin e kemi në mëngjes, iftarin e kemi në darkë, kështu që mund të përdoret. Mundet përdoret në këto raste pak më pas se sa ke konsumuar ushqimin, ose pak më para syfyr, dhe në iftar mund përdoret më vonë. Pra, pasi ke ngrënë iftarin, pasi mund të kesh konsumuar edhe diçka tjetër, pra edhe lëndje dhe ujin dhe eqetësuar, mund të ta përdorësh. Por nuk është të thënë që ta përdorësh pa tjetër si që mendojmë ne në vaj. Ne mund të hedhim, kur hedhim atë të sallata, 2-3 pika nga vaj i farëzes gërshetuar me vaj në ullirit, që është shumë efektiv, ose mund të hedhim si farë të sallatat, pra mund të hedhim pak, pra rreth 2-3 gram mund të hedhim sallatës. Për ta fuqizuar. Kur hedhim fara të tjera, siç hedhim fara të tjera, siç hedhim arore të sallata ose edhe në supë, ne mund ta hedhim. Pra nuk është të thënë që ta konsumojmë vetë, sepse ajo faktikisht është e hidhur dhe vaji është i hidhur. Dhe është pak e vështirë të konsumohet. Kur gëshetohet me ushqimet e tjera, normalisht është më mirë.
Tani unë thash mënyrës se si duhet përdorur. Pra mira është përdoret para se të ushqesh, por nuk përjashtohet mundësia që mund të kombinohet bashkë me ushqimet, bashkë me lëngjet, bashkë me kosin, apo edhe me lëngje frutash. Dhe është parë që konsumimi i farës me lëngun e mollës, karotës të gërshetuar dhe duke u gërshetuar me disa alga, është një nga forcat më të mëdha kundër inflamacioneve të rënda që ndodhin në trup për sëmundjet e rënda që kanë njerëzit. Pra është vërtet një rritje shumë e lartë brenda, mund të themi, një javë ose 10 ditëve njeriu do ta ndiejë menjëherë përmirësimin e tij duke futur dhe farën e zezë një lukë kafeje te këto lëngje që mund të konsumojë. E kuptova. Të falenderoj shumë Altin, të uroj një ditë të bukur. Faleminderit për çdo këshill dhe shpjegim që bëm rreth farës së zezë. Ne do të ndalim tani tek një tjetër produkt i cili vjen nga natyra, gërshetuar pa tjetër me bim të natyrës, që s'ka asnjë efekt anësor dhe që ndihmon pikërisht dhimbjet që vijnë nga artriti reumatoid apo osteoartriti. Është pikërisht gjeli magjik nga Natyra Therapy.